Shkodra nuk gjen qetësi nga atentatet dhe mesazhet me tritol. Një tillë ka ndodhur mëngjesin e kësaj të hënë ku një sasi tritoli ka shpërthyer në zonën e Fermentimit. Ora News ka siguruar pamjet e vendosjes së lëndës plasëse në lokalin e 65 vjeçarit Frankol Buçaj, ku shihet qartë që ajo është vendosur rreth orës 1:38 minuta, ndërsa në pamjet e kamerave të sigurisë janë fiksuar dy persona. Nga shpërthimi për fat të mirë nuk ka persona të lënduar por dëme materiale, ndërkaq policia ka mbërritur në vendin e ngjarjes dhe ka nisur hetimet. Në reagimin e parë të saj, policia e Shkodrës deklaroi se shpërthimi ka ardhur nga një lëndë plasëse amonit malor, i prodhuar në mënyrë artizanale. Ishte vetë 65 vjeçari Kolbuçaj që ka njoftuar policinë pasi kur ka shkuar për të hapur biznesin e tij bar kafe, ka konstatuar të thyer xhamin e derës. Grupi hetimor në bashkëpunim me prokurorin vijon punën në vendin e ngjarjes me qëllim zbardhjen e rrethanave si dhe për identifikimin dhe kapjen e autorëve. Në ndim pritet të vinë edhe pamjet e kamerave të sigurisë që kanë fiksuar të plot këtë moment. 65 vjeçari pohoi përpara oficerëve të policisë se nuk ka konflikte me asnjë person dhe se nuk e di se kush mund t'ja ketë vendosur tritolin, ndërsa lënda plasëse dyshohet se ka qenë një paralajmërim për të.